Officially, Dua Lipa has Albanian citizenship, which was handed over to her by President Bajram Begaj. Unë Dua Lukajin Lipa, betohen për besë një kri dhe shtetit shqiptar dhe për respektim kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Betohen. Lutemi në shkrim. Urime, urime parë si shtetasere, të bëjmë fotografi gjithë.